Gjatë mbrëmjes së kaluar, Agjencia e Mbikëqyrjes Policore ka arrestuar në flagrancë dy efektivë të Komisariatit të Policisë Rinas. Ardi Doçi me detyrë kontrollor në Komisariatin e Policisë së Aeroportit Rinas dhe Endri Beramaj me detyrë kontrollor në Komisariatin e Policisë Rinas akuzohen për veprën penale, korrupsion pasiv I personave që ushtrojnë funksione publike, kryer në bashkëpunim. Dy punonjësit kanë përfituar ryshfet nga një shtetase që udhëtonte drejt një shteti të bashkimit evropian, duke mos e lejuar me pretendimin se I ka përfunduar afat I udhëtimit, por në rast se do të paguante para, mund të udhëtonte pas një penges. Ajo ka bërë denoncimin e rastit dhe me njëherë ka nisur verifikimet nga AMP-ja. Ndërkohë po punohet për evidentimin e personave apo punonjësve të tjerë të përfshirë në këtë ngjarje, si edhe nëse ka raste të ngjashme. Gjithashtu gjatë dy javëve të fundit janë identifikuar 14 raste ku kanë qenë të përfshirë punonjës të policisë në kundërshtim me ligjin për vepra të ndryshme penale.